katastrofë mjedisore, jemi në nivel epidemie. Kështu nuk hyjmë dot as në Bashkimin Afrikan. Ju përshëndes gjithëve. Ndodhem në malin me plera, në Fushë-Krujë, më konkretisht në fshatin Halil ose ndryshe Albanopolis, Kalaja e Zgërdheshit nga ku ne kemi marrë emrin Albania, vetëm disa metra prej këtu. Ky mal, i cili është ngritur në mënyrë artificiale dhe përbëhet jo nga gurë dhe shkëmbinj, por nga plera, është sot simboli i korrupsionit dhe i asaj që quhet ulja e moshës kancerit në 15 vjeç. Këtë nuk e them unë, por e thotë Organizata Botërore e Shëndetësisë. Ndodhem në Kodër Dollake, në një kodër që nuk quhet më e tillë, por quhet Kodra e Plerave. Shikoni në anën e majtë time, pra duhet të ecë këtu mes plerave, ndodhet një liqen i mrekullueshëm ku mund të ishte kthyer në një pikë atraksioni turistik. Por jo, ky vend është bërë mal e kukumal me plera për të kuptuar mënyrën e babëzisë. Nuk kemi leje mjedisore, nuk është një landfill, nuk është një incenerator, është një vend faktikisht grumbullimi që nuk dihet se në ç'mënyrë të paligjshme dhe gllabëruese ia ka bërë këtij vendi që nuk i ka asnjë borxh për të ulur cilësinë e jetës. Fshati Halil dhe shtëpitë rreth e qark këtij mali me plera kanë kohë e kohë që nuk hapin dritaret. Sidomos në muajt e verës, ku avujt e plerave ngrihen dhe për ata është e paimagjinueshme dhe e pamundur për të flejt gjumë. Unë mendoj që ky vend duhet pastruar një orë më përpara. Bashkia e Krujës ka përgjegjësinë kryesore për këtë katastrofë mjedisore. Jemi në nivel epidemie. Kjo katastrofë mjedisore duhet marrë një herë e përgjithmonë përgjigjen e duhur. Fushë-Kruja, një qytet i ndotur nga fabrikat e çementos, fabrikat e tullave, sikur mos mjaftonin vetëm këto, ja ku i kemi përgjigjen kryesore dhe kini parasysh diçka. Ky mal me plera, i cili shtypet e shtypet nga eskavatorët dhe nga makinat që hedhin këtu plera, ndot edhe ujin e liqenit apo të mbjellat që ka kjo zonë. Të nderuar miq, që situata të bëhet akoma më e besueshme, unë sot kam marrë një dron me vete që është ky këtu dhe do të shikojmë panoramimin 360 gradë të malit me plera që është ulur këmbëkryq në Fushë-Krujë dhe Bashkinë e Krujës. Droni do të lëvizë tani dhe do të filmojë. Është e paimagjinueshme se si banorët jetojnë këtë lloj forme dhe kërkojnë pastaj përgjigje për sëmundjet e kancerit që i ndodhin pa fund e pa fund zonës tonë. Pra jemi në një nga zonat më të mrekullueshme të Shqipërisë, në zemrën e Shqipërisë, pas shpinës time është qyteti i Krujës dhe Kalaja e Krujës që duket këtu. Pra është vargmali i Skënderbeut. Më poshtë, 500 metra nga këtu kemi pikërisht Kalanë e Albanopolisit, të famshëm nga ku ne njihemi ndërkombëtarisht me emrin Albania. Këtu kemi rrugën kryesore dhe shikoni pallatet e Fushë-Krujës. Këtu kemi liqenin e Zagraçës, që duhet të ishte një pikë turistike dhe këtu në poshtë këmbëve të mia kemi malin e malin e madh të plerave. Këtu nuk bëhet fjalë për ndarje të mbetjeve në burim. Këtu bëhet fjalë për mbetje edhe organike. Shikoni këtu këto brinjë lope, të cilat janë hedhur këtu, kjo koka e lopës që është këtu, pra mizat të cilat janë infeksion dhe shkojnë dhe janë shëtitëse nëpër shtëpitë tona. Pra, edhe dyer të uh, prishura, shapka, goma makine, siç e shikoni këtu, pra shikoni, dhe mbeturina të tjera. Kjo është smundje dhe kjo është ulur këmbëkryq në Fushë-Krujë dhe në Krujë. Shikoni, në këtë lloj forme, jo vetëm që nuk hyjmë në Bashkimin Evropian dhe nuk plotësojmë standardet, por kështu nuk hyjmë dot as në Bashkimin Afrikan. Kjo duhet të ishte Kruja dhe Fushë-Kruja që ne duhet t'i ofronim turistave. Jemi pra tek liqeni i Zagraçës në Kodër Dollake. Kjo pamje fantastike e denjë për t'u krahasuar me Austrinë apo me Zvicrën. Kjo duhet të ishte pamja. Ndërkohë, shikoni çfarë i ofrojmë neve turistëve. Vetëm një metër më tutje. Ky është mali me plehra. Pra turistët duhet t'i ftojmë te ky mal me plehra apo tek ai liqen që po ndodhet çdo ditë nga ky mal me plehra që do ta mbulojë liqenin e Zagrashës. Zgjidhni e merrni. Do zgjidhni plehrat apo do zgjidhni liqenin. Apeli im nga Zgërdheshi, nga Kodër Dollakja këtu ku ndodhem, vini dorë për këto plehra, kam parë letrat dhe këtu nuk ka as leje mjedisore, as asgjë tjetër. Kam marrë vesh dhe që bashki tjera marrin plehra dhe i sjellin këtu, ndërkohë që bashkia e Krujës dhe e Fushë-Krujës do duhej që t'i digjte plehrat dhe t'i magazinonte ato diku tjetër, jo në këtë vend, që është në një nga mrekullitë më të bukura të bashkisë Krujës, siç është edhe liqeni që shikoni pas shpinës time.